Mirë mëngjes, miq të dashur, mirë se erdhët. Vila nisi edhe për sot, jemi së bashku si çdo ditë tjetër, live në News 24. Kati, ditë të mbarë të kesh. Faleminderit. Mirë mëngjes dhe ju të dashur Anvisa, ju urojmë një ditë të bukur dhe ftojmë tu tek Ëndyrni Gatimit bashkë me Anilën për të filluar dhe treguar recetat që kemi përzgjedhur për juve sot. Dhe çfarë do të bëjmë sot? Sigurisht gatime verore. Kemi një pite verore faktikisht që do të bëhet jo në tavë, por do ta bëjmë në një zgarë. Në zgarën e sobës. Do ju tregoj me njëherë se si do të bëhet. Fillimisht unë ka filluar me qepët me specat, nuk e bëj thjesht me qepë domate, i shtojmë dhe në një specë gogozhare brenda nëse për të dhënë një tjetër aromë dhe shije. Gjithashtu, me qenë se kam filluar, le të hedhe domatet, të arris pak temperaturën, dhe të shtojmë edhe domatet dhe fillojmë pastaj tregojmë edhe çfarë do të bëjmë tjetër përveç se këtyre. Domatet i duam të jenë domate tul dhe kemi mundësinë të gjejmë sa më, domethënë për të gjetur këto lloj domate tani, mundësisht parfara, siç e shikoni kanë këtë pjesën e tulit, që e duam edhe në copëza të mëdha mos të jenë të grira në rende, për të mbajtur domethënë të duken si gjellë. Copëza ja kështu. Dhënjet e tepërta unë do t'i heq. Me thënë të drejtën nuk doja hedh. Zdashka të dhe. Ja, e hedhim edhe pjesën e domates dhe e lëm tani të kavërdiset të sa të zbutet. Gjithashtu do të bëjmë një brumë, pra do t'jetë me 2 shtresa, do me thënë 2 petë. Dhe që të bëjnë të mira dhe të shishme këto petë, do të përdorim kosë, krip edhe vaj brenda në zënin e brumit, gjithashtu edhe pak ujë, do me thënë duke derisa të na bëhet një brum i butë për byrek. Okej. Dhe pastaj? Hajde, me që... U bë, ajo dhe do bëhet. Tani një gjë gjus gati, e shoh që ne e kemi këtu, dhe ma po pëlqen shumë për mëngjes këto vezët. Prandaj e tregova Anila, është një mëngjes i shëndetshëm që nuk ka nevojë të shtojmë asnjë gjë tjetër. Kam vënë, domethënë, vezë, 2-3 vezë janë të mjaftueshme për të përgatitur këtë lloj recete. Sa shpesh e kam thënë unë si duhet nis dita. Ja sa e thjeshtë është. Ja si nis dita me Ovital. Sa pak ju duhet për t'i përgatitur këto vezët, që Kati unë shoh që i ka sjellë në një mënyrë të shëndetshme madje. Kat, vinë edhe gjysmë kështu surbull, i themi vezës. Ashtu i duam dhe shoqëruar me domate me ndonjë pak spec. Ajo që bën të veçantë do t'jetë piperi që e grim në moment, edhe turmeriku. Pra ju thash dhe herës tjetër që kjo lloj recete është një recetë e shëndetshme dhe gjithmonë kur kemi domethënë piper, shoqërohet edhe me turmerik. E bëjmë akoma edhe më të shëndetshme këtë lloj recetë dhe sigurisht që vaj ullirit nuk mungon, për t'i dhënë një ekstra shije edhe vlera ushqimore pjatës tonë. Dhe sa e bukur ngjan edhe pjata kështu me ngjyra, mos e neglizhoni mëngjesin. 2 minuta kohë ju duhet dhe me një pjatë të tillë dita juaj do të jetë plot energji, sigurisht të gjithë këtë energji ju a mundëson veza që ka brenda aq shumë vitamina dhe proteina dhe na jep mundësinë të jemi të fortë e të shëndetshëm. Sigurisht që veza Ovital na mundson siguri dhe cilësi në të katërta stinët e vitit, e pa diskutim që vazhdon të mbetet veza jone preferuar këtu në Vila 24. Mëngjesin e kryem ne. Po, mëngjes i shëndetshëm edhe dietik. Dhe për ata që duan të ulin peshë, ende janë në kohë që të kenë mundësinë për të dalë, domethënë, në muajt e gushtit, me një trup të shëndetshëm. Për datë trupin e plazhit, po thua ti, ë? Për atë, po që shikon, në radhë të parë ne duhet të kujdesim shëndetin. Shumë e vërtet. Është, si thuash, mbi të gjitha ajo që ne duhet të bëjmë. Pastaj të tjerat janë Vim vet, një trup i shëndetshëm, pa diskutim që e reflekton atë edhe për së jashtme. Tani, çfarë do bëjmë ne tjetër, le t'i kthehemi recetave? Do ta përfundojmë këtë recetë, dhe kjo është një recetë verore që është shumë e shëndetshme, edhe kjo që mund të bëhet me të 3 llojet e mishave, mishpule, që e kam në frigorifer dhe më duhet që ta marr Anila. Dhe unë po shoh në fakt që gjithçka që ne sot kemi në tryezë sot, në tryezën tonë është plot shëndet sot. Kemi zarzavatet me ngjyra, kemi frutat pak më tej, kemi erëzat e freskëta. Do t'jetë një recetë shumë e mirë me fruta dhe me kosë, një recetë jashtëzakonisht e mirë. Atëherë, unë kam përzgjedhur mishpule, por kjo recetë nuk bëhet vetëm me mishpule,
Mund ta bëni me mish viçi, me mish qëngji dhe me mish pule. I lëm tani këtu për momentin dhe të tregojmë dhe përbërësit e tjerë që do të na duhen për përgatitur këtë recetë. Dhe çfarë do të na duhen? Qepujka të vogla ose 2 qep të cilat i ndajmë në pjesë të mëdhaja. Speca shumë gjyshe do të ishte ideale për ta përgatitur këtë recetë. 1, 2, 3 themun. Le të hedhim 4-5 hudhra, miri bën dëm si bën. Pra hudhrat që i kam këtu. Unë gjyrosëm duart nga turmeriku. Gjithashtu, do të kemi, le t'i lëmë gjethet e dafinës për t'i hedhur në fund. Unë gjithmoni lë në ujë, se i dua që t'i kem kështu të freskëta dhe të pastruara mirë. Do të hedhim edhe patate, sa të doni juve, do me thëmë, sa të doni. Nga 1 për person do t'ishte mirë, jo më tepër. Pra, le t'i kemi kështu në paka shumë të barabarta perimet, të mos e teproj me njërën apo me tjetrën, që të ndihet shia e secilës për i qëre pa. Gjithashtu, këtu kam majdanoz. E hedhim që në fillim majdanozi. Nuk më prish punë këtu që të kem dhe bishtat e majdanozit. Ajo është, do me thënë, më të mira, e nxjerrin më të fortë shije, edhe nuk na digjen gjatë përpunimit të nxehtë. E kuptoj. Tani, përveç se kësaj, do të kemi këtu edhe domatet, të cilat domatet i kemi të prera në kubik të mëdhenj. Pra, në 4 është një domate, paka shumë. Edhe përveç se kësaj, duhet që të pastroj dhe cipën e domates. Ja shikoj sa domatet mira janë. Po, pra, sa të mira i pas ka qenë domatet? Janë domate shumë të mira. Jo, ka, do me thënë tani... Po, janë në sezon. Janë të sezonit, prandaj dhe këto receta bëhen kështu, për t'i dhënë, po kemi qikë si tavën të vogël, ne menduam. Po, do na i marë, po, do bjerë. Ja, pëllëm dhe këtë këtu. Ajo që ngelet, neve i hedhim të gjitha në tavë, i trazojmë, vendosim dhe racionet e mishit edhe në furr. Atere, do të hedhim edhe 1 lugë mustardë. Shumë shije mustarda. Patates, pulës, të shkon shumë. 1 lugë salcë. Salcën e kam të përpunuar, nuk është ajo salca që ashtu që do të thotë e përgatisim vetë salcën në shtëpi dhe nuk ka nevojë që të shkrihet në ujë të nxehtë. E kemi shumë mirë kështu për ta hedhur. Pra, një salcë që e përgatisim vetë në shtëpiat tona. Këtu kemi piper të kuj, piper të zi, ndonjë lloj erze ose lëng mishi, them unë aty. Kur themi lëng mishi, themi për ta përforcuar shijen e tavës tonë. Edhe rigon. Këto janë erzat që i shkojnë shumë kësaj lloj recete. Shtojmë edhe këto. Ajo që na ngelet është vaj tani, pak ujë në fund fare, që do të thotë as gjysmë filxhani ujë. Okej. Pra, një mënyrë e cila na kursen edhe kohë, pra nuk kemi skuqje në tenxhere, nuk kemi vendosur të gjitha perimet në një tavë, aty kryejmë marinimin, aty shtojmë kripën, aty shtojmë erzat, të patat, apo të freskëtat, salsa i fillojmë, i pastrojmë dhe i hedhim direkt në tavë, që mos të bëjmë edhe e në të ashtu. Hedhim dhe vajnë një herë, e pastaj të fillojmë. Pastaj ndihmon edhe vajnë që të përpunohet e gjitha. Ashtu. Ndërkohë që Kati merret me përzierjen e të gjithave së bashku, unë po lexoj pak recetat. E shiko se sa mish, me thënë të mish e kemi. Së pengon mishi për t'i trazuar ato, jo? Një pak hice e trazuam se dua që të më trazohet edhe... Të kaloj kjo shia edhe tek pjesa e mishit. Mirë, le të shojmë pak recetat në ekran tani, lexojmë së bashku të gjithë përbërësit që ta duhen për të gatuar mish me perime në furr, një recet verore kjo pra, ku na duhen 800 gram mish, pule, viçi, qengji, këto e zgjidhni ju. Na duhen 2-3 patate, 2-3 speca, 6-7 qepujka ose 2 qep mesatare, 2 tomate tule të mëdha, pa cip, 1 kokë hudhër, ne hodhëm rreth 4-5 thelpi hudhër, 1 lugë supe salcë, 1 lugë çaji piper të kuq speci, 1 lugë mustard, vaj, krip, piper, dafin, gjysmë filxhan lëng mishi ose perimesh, majdanoz, rigon, trumëz. Pite me 2 petë dhe mbushje verore, për petët na duhen 500 gram miell, nuk e di pse po i shtoj dhe po i heq sot përbërësit. 500 gram miell, 2-3 lugë gjelle vaj ulliri, 1 filxhan kos, 1 lugë çaj krip, na duhet ujë sa të marrë brumi, pra duke e parë me sy, duke e punuar, dhe mbushjen do ta bëjmë me 3 domate mesatare, 3 speca, 3 spec djegës, krip, piper, vaj.
Do bëjmë akullore sot me fruta të freskëta dhe kos dhe për të bërë akulloren na duhen 500 gram fruta të ndryshme ose një lloj fruti, varet si doni ju ta shijoni akulloren tuaj. Na duhet 500 gram kos i kulluar, gjysmë filxhan çaj qumësht, gjysmë filxhan çaj sheqer dhe për salsën e frutave do të përdorim 300 gram fruta, 120 gram sheqer dhe një pako vanilje. Pra ne sot kemi mëngjesin që nuk e kemi në recet, po e shpjeguam që në hyrje të emisionit, pra me 3 kokrave Zovital, me 2 feta të vogla buke, me disa feta domate, spec, mund të shtoni djathë të bardh, krem djathi, një copë gjalp, varet se ju dëshironi ta shijoni. Ne e nisëm kështu ditën. E më pas do të avijojmë me drekën tonë kryesore sot, me një tavë me zarzavate dhe me mish pule kemi zgjedhur ta përgatisim, do të bëjmë këto pitet gjithashtu të mbushura me qep, me domate dhe me speca, që mund t'i konsumojmë për mbrëmje, pse jo, e gjithashtu në mesditë do të ham akullore. Të gjitha vaktet i kemi plotësuar. Ose kam përgatitur, kam bërë gati një anila për ta treguar. Di që ti asnjëherë nuk na lë pa se si do të përfundohet. Atëherë, ti hedhim një sy tavës për të parë se çfarë bëm gjatë kohës që unë po lexoja recetat. Atëherë, pasi kemi shtuar të gjithë përbërësit brenda, i trazojmë mirë. Mirë është që të trazojmë, domethënë që të jetë tava pak më shumë, trazohen, po gjithsesi s'ka problem, ato do shkëmbejnë shihen me njëra tjetrën edhe në momentin që do të gatuhen. Pra me speca, me hudhra, me qepë, me patate, që kemi hedhur tjetër, mustardë, kripë, piper të kuqës, salcë të cilën thash unë e kam të përpunuar, në rast të kundër do t'ishte mirë që ta kavartisnin pak të salcën dhe i shtonit atje ujin që do t'hidhnit brenda, është gjëja ideale, gjëja me mirë për të dhënë atë shijen e dur salcës, dhe e tha mustardën Anila. Po e themi prapë ne. Themi prapë. Mos harroni që do mustard. Patjetër. Tani vaj ulliri, edhe rigon tham që ashtu, sigurisht edhe gjethe dafine, pak vaj tani në momentin e fundit. Kur ashtë të ngrohur. Nëse s'keni vaj ulliri, vaj të zakonshëm, po sigurisht e dini që vaj ulliri të shëndet. Ju që më ngelet Anila, pak piper të zinja, kam edhe këtu, për t'i marrë atë shihen përfundimtare. Nuk tham për punën e majdanozit, se kemi hedhur dhe pak majdanoz brenda. Po, madje me gjithë bishta. Po. Edhe pakës fare, kripakës. Sa për të marrë prekjen e vogël në mënyrë të veçantë mishi, e do pak kripën. I bëm edhe këto gjethet e dafines këtu. Tani do ta mbulojmë. Tani do ta mbulojmë me një letër guzhine, të cilën këtë e lagim, juve nëse keni tavë që është me kapak, jeni në rregull. Në rast të kundër, do të bëni një kapak vetë, që do të bëhet me një letër guzhine që e lagim. Po, dhe në ndihmon për të marrë formën sipas tavës. Edhe vendosim në furrën të nxehur më përpara në temperaturën. Nuk duam temperaturë të lartë, fillojmë fillimisht me 200 dhe pastaj do ta lëni në 180-170 gradë, varet nga lloji i furrave, pra kjo do rreth 1 orë, mos të them 1 orë e 20. Të gaduat. Varet edhe nga lloji, domethënë i mishit. Kur kemi mish që ka nevojë të piqet më tepër, atëherë dhe patate, specat, qepët, do t'i lëni më të mëdha në copza që të kenë mundësinë të piqen një herësh. Kur është mish i pulës, do më pak kohë për t'u pjekur. Atëherë kemi gati për ta vendosur në furrë, por harruam të hedhim dhe pak ujë Anila. Edhe uji nuk e hedhim t'i shpërlajmë lart, por e hedhim në cep. Ujë të ngrohtë, më falni. Është më mirë. Ashtu. Gati e kemi për ta çuar në furrë dhe ne kështu. Poshtë Anila, se kam lënë atë për të. Çfarë kemi lënë atë? Faleminderit. E ke lënë për, e ke hequr telin vjetën. Okej. Mirë, me çfarë do të vijojmë ne tani sot tjetër? Do të bëjmë brumin e pites. Këtu dorim. Po. Edhe pastaj do kalojmë për akulloren në fund. Meqense akulloren mund ta përgatisim edhe të fundit, sepse kemi një të bërë përpara, ndaj do t'rregojmë edhe mënyrën se si përgatitet edhe rezultatin se si do t'jetë. Atë që do bëj Anila, para se të filloj me brumin, kam këtu fruta që ju tham të keni fruta të ndryshme, do t'i hidhni në një enë dhe kjo është që do të bëj salca e frutave. Do t'i hedhim duke shtuar edhe sheqer. Okej. I kam, shikon, lukët i kam lartë edhe kërkoj. E i ke lënë lartë që të mos ulesh dhe ti marrësh dhe Edhe prap ulem, sepse
A do të përdorim këtë sobën këtej? Jo, ja kam ke vënd aty? Kam vënd aty, kështu që nuk është problem. I lëm këto këtu, se do të më duhet pak në momentin që do të përgatis edhe frutat e tjera. Tani, kështu si që janë këto me sheqerë, edhe frutat i vendosim këtu që të zbuten, dhe na krijohet një farë salce. Me këtë salcë ne do servirim akulloren që do të përgatisim me fruta dhe me kosë. Kjo është bërë gati, nuk ka nevojë të qëndroj më tepër, nuk duaj që të treten plotësisht. Ti shikoj edhe një nga puna e kripës, Anila. Se mos na dalim pa krip. Se do të thot piper, edhe kripën, Dhëra, faleminderit dashur. të lutem. Edhe krip, janë në rregull tani, jemi shumë në rregull. E trazojmë dhe një herë, e fikim sobën, madje është mirë që ta heqim, të zbutet, do me thënë të ftohet, ullë temperaturë, se ashtu na duhet në temperaturë të ftohtë. Okej. Edhe do ta heqim. Mirë, ne për momentin e heqim nga. Ashtu, kjo është mbushja që neve do të na duhet për të mbushur këtë pite. Pastroj pak dorën dhe me një filloj për ta bërë edhe brumin. Tani do bëjmë brumin. Përbërësit i pam pak më herët, do t'i rikthejmë përsëri, më saktë gramaturën, nëse nuk përgatisni brum me sy, me gjithatë, shpesh në rastin e brumrave, edhe dora dhe syri e kupton kur është momenti që nuk ka nevojë të shtoj më as ujë apo kos. Sidomos për zonjat e vjetra, ato nuk ka nevojë fare për masa, janë të mësuara syri tyre, kështu që nuk ka nevojë. Hedhim fillimisht të krip. Do të marr edhe këtë vajin që do shtojmë edhe vajin. Unë kam bërë faktikisht masën më të vogël, për masën që ju kam dhënë atje, është për të bërë 2 pite. Kështu që hedhim vajin. Fillojmë tani shtojmë edhe kosin. Nuk po e hedh të gjithin, sepse thash që është masa për 2 pite. Unë kam shtuar më pak miell tani dhe do të zëm brum për të bërë 1 pite. E trazojmë dhe shtojmë pastaj edhe ujë aq sa na duhet. E punojmë, e lëm pak të pushojë. Dhe pastaj do ta kemi gati për të vendajmë në 2 kuleç të mëdhenj. Edhe hapim 2 pipet. Për t'i bërë pite. Po, 2 pet për t'i bërë pite vërtet. Ose lakror që i thonë. Edhe ka zona që i thonë lakror. Po vërtet, tamam. Me 2 pet bëhet edhe lakror, mbushjen mund ta bëni sipas dëshirës. Qep, speca, domate, gjithmonë kombinohen. Kombinohen, mund të shtojnë në një kungull të njomë brënda të ke mbushe. Dhe me kungull. Edhe me kungull. I shkon, e ëmbëlson kungulli. E punoj mirë, sa të në bëhet një brum. Kjo është për byre. Do të arris temperaturën e frutave? Rite, Anila, po faleminderit e dashur. Mendova se kisha të rritur temperaturën. Jo, ishte vatra tjetër. Ja. Shiko, kur mësohet syri, edhe ujin, gramaturat dhe këto, ti hedhësh pa e kupton, do me thënë se sa do janë, nuk shtuam as miell tjetër, as ujë tjetër, edhe brumi jo, avash po bëhet gati. Edhe është tamam fiks për 2 pet që neve duam dhe do ju tregojmë edhe mënyrën se si hapen petët. Nëse kemi kohë tani e fillojmë, me thënë e lëm brumin të pushoj dhe do fillojmë me akulloren. Sepse edhe themi kur brumi lëviz dhe nuk ngjitet më tek ena, e kemi në rregull. Ja kështu. Ky është brumi që na duhet. As i fortë shumë dhe as i butë shumë. është brum që duhet të qëndroj? Të qëndroj, po, duhet, është mirë, do me thënë që të qëndroj të pushoj për një 10 minuta, tani në vemë, e ka të nevojshme, bëhet fiton elasticitet, filloj të punoj gluteni, edhe bëhen më i butë, do me thënë edhe peta. Mirë, ne do të lëmë po aq minuta, se besoj do të merremi me akulloren, dhe pastaj në pjesën e dytë do të rikthehemi për të bërë mbushjen e pites. Kat, kështu i ke bërë planet, apo ishin thjesht planet e mia këto?
Si, se ti planet se me të drejtën. Të vetëm ti mua nuk po të qohë me fare. Unë flas kot. Te që do fillojmë të bëjmë, kam mbuluar dhe kafe. Unë pash për nuk doja ta thoja. Ka ti bën një tas me kafe. Një që e ka bërë, po që mos ta shifni ju shiko e ka futur. Ja. Shiko sa kafe pi Katerina? Por ama, me këtë kafe, ka ti shkon deri në orën 1. Mere pinga pak, po ti mund ta pish tek sa gatuan. Se se mban këtu. Atëre, pasi kemi bërë brumin gati, erdhëm të pushoj edhe e mbuloj me një pecet. Okej. Ato zonjat një koqire në shtëpi, e mbuloj me një pecet edhe lëm në një anë të tryezës atyre që të pushoj, themi neve. Dhe ne lam tani që të na pushoj dhe ne. Okej. Dhe ne kemi diku të 3 minuta ko. Atere, kemi 2-3... Më thuaj ti çfarë do bëjmë? Unë them që të marrë këto fruta, të regoj do me thënë mënyrën se si të trazoj njërë këtë Alina, që mos më gjitet. Pra këtu kemi hedhur fruta edhe sheqer. Mund të zgjedhim si pas dëshirës, po. Çfarë kemi pjeshk? Kemi 2 lloj pjeshkë, kumbull edhe si që do ju. Pjeshk, kumbull edhe... Nektarin. Nektarin. Nëse s'poja gjëja fjallën. Edhe kemi hedhur edhe sheqer. Këtu do shtojmë dhe pak vanile. S'kam për momentin, po do t'i shtojmë. Do t'i shtojmë dhe pak vanile, nëse doni faktikisht, mund t'i ashtoni, nëse doni, e lëni thjesht me aromën dhe shijen e frutave, por vanilja e jep një tjetër aromë edhe një shije. Dhe është si tuash nga erzat që hynë në të gjitha llojet e ëmbëlsirave. E vërtet. Tani Anila ja të marrë të frutat, me gjithë pjesën e lëkurën, përse kemi të larë, do t'i coptojmë, do t'i kalojmë këtu për t'i frullotuar. Këtë se kam këtë thikën që kam enkas për të punë. Ja. I kalojmë në grirëse. Në grirëse. Këtu do të shtojmë pak sheqer, edhe do më thënë se nëse keni grirësen e madhe i hidhni të gjitha njerësh, nëse si puna jonë këtu, i hedhim pak sheqer, pak kozë në njërën pjesë, edhe pak në pjesën tjetër. E bëjmë 2 herë, do e bëjmë 2 herë të pjesën e grirjes, edhe pastaj i bashkojmë. Edhe se si do të veprojmë pastaj për të, pasi do të bëhet ky, si të thuash, si një lloj kremi bëhet kjo. Trazohet edhe ashtu. Edhe nëse i keni të pjekura, po më mirë akoma. Është po. Nuk na prish. Madje kështu përdorim edhe ato frutat që ndonjëherë na mbesin në fund. Na fillojnë domethënë të qullose. Është një zgjidhje e mirë për ta bërë këtë lloj. Të hedhim edhe pjeshk. Lani mirë dhe nëse doni t'ja hiqni pjesën e lëkurës, hiqeni. Nëse doni ta lëni me gjithë pjesën, këtë pjesën këtu do t'ja hiqim faktikisht. Se nuk ta mbush syrin. Nuk ma mbush syrin. Ashtu. Edhim këto. Tani do të shtoj edhe sheqer dhe kos. Kështu thamë? Po, sheqer dhe kos. Okej. Dhe pasi të shtojmë 3 lugë sheqer dhe edhe kos të kulluar faktikisht. Është i trash, po. Është më mirë. Ne do grim këtë, do të bëjmë dhe pjesën tjetër dhe do ta kemi këtë masë të përgatitur në një enë ku do të tregojmë se si do të veprojmë. Atëherë, pikërisht këtu do të rikthehemi. Do të grim të gjithsesi në frutave me sheqer dhe kos të kulluar dhe kur të kthehemi do t'ju tregojmë se si vazhdon përgatitja e akullores. Tani është momenti të shkojmë në publicitet, bashkë me Katin ne vazhdojmë këtu nga puna, ja e dëgjuat, punohet këtu. E do të vazhdojmë të punojmë edhe kur të shkëputemi. Kthehemi pas pak. Mirupafshim.
Mirë se erdhët për sëri, vazhdojmë të jemi live në News 24 në vilën tonë të përditshme, aty ku me shumë dashuri dhe plot shije, shumë përkushtim dhe duke përzgjedhur me kujdes recetat tona, vim çdo mëngjes në transmetim të drejtë për drejtë. Uroj që shumë prej jush t'jenë duke na ndjekur edhe jo vetëm ndjekur, por të mbajnë shënim recetat tona, propozimet e Katerinës, dhe pse jo shumë prej zonjave që janë duke gatuar sot. Nëse ende s'keni menduar se çfarë do të përgatisni, të paktën për atë tavën që kemi vendosur në furrë, ju duhen pak përbërës. E ke parasysh kur ngelin ato një patlıcan, një spec, një patate, një kungull, një kokorçep, ato berimet e stinës që mbesin në shtëpi, në një tavë shpejt me ato prekjet e vogla të katit, me pak salcë, me pak mustardë, me ca erëza, me ndonjë copë mishi, ashtu të gjitha së bashku në furrë dhe dreka juaj do të jetë gati. Do ta ripërsërisim recetën pak më vonë, po tani është momenti që ti kushtojmë kohën e vet të recetës së piteve, Anila, me thënë të drejtën. Pite i them unë këto sepse është krejt ndryshe, nuk është si byreqet apo lakrorët, është pak si më ndryshe. Edhe mënyrën e zënies së brumit që zën me kos, me vaj, me krip, nuk është një brum i zakonshëm, kështu që pak fare unë vaj, shiko, si po e bëj. Kam frikë se mos më vete shumë. Se themi pak e vete shumë. Ndërkohë, siç e shihni, kjo nuk është një tavë, është rjeta e teli i sobës. I sobës. Po, kemi vendosur një letër. Kjo tani Anila 8 minuta, janë shumë që të them 10 minuta për të përgati, se themi që harxhin e kemi të përgatitur, s'ka nevojë, thjesht tani do piket pitja lart e poshtë. Janë pite të shpejta këto dhe na bën shumë të mira dhe të shijshme. Pra, ja, kështu kaq hapen. Kosi do të bëj punën e vet, do t'i shkriferoj dhe do t'i bëj shumë të shijshme. Tani nuk do ta hedhim atë harxhin, do hapim edhe petën tjetër ta kemi gati dhe pastaj do hedhim harxhin. Që mos ta lëm shumë mbi petë, mos ta qullose dhe më njëherë ta vendosim në furrë. Ndaj edhe kjo është një prej arsyeve pse furra ndizet para. Po, Anila, furra duhet të jetë në temperaturë të lartë. Temperatura më e lartë e mundshme e sobës tuaj. Ta hapim edhe këtë petën tjetër. E ndihmojmë me pak miell. Edhe, ja. Shiko, hapet më njerë kjo tani, sepse që është e vërteta, që ndroj, pushoj, gluteni ka bërë punë e vetë, edhe hapen vetë pastaj, nuk duan neve. Hapim këto anët, edhe i hapim kështu, edhe shojmë që ta bëjmë sa ajo peta tjetër. Në ato njëjtën masti, po. Ja. Do ta shikojmë në momentin që do ta vendosim. Okej. Mbushjen e kemi lënë të ftohet, është përgatitur me qep, domate, speca. Unë e kam bërë me qep, domate e speca, faktikisht më pëlqen ky kombinim. Edhe mua më pëlqen. Thash që mund të shtoni edhe ndonjë kungull, se dhe kungulli e mbërson edhe jep shumë shije, nëse doni mund të edhe ta bëni. Tani, siç e kemi këtë mbushjen, e hedhim. Shtojmë mbi pitën e parë. Tani dhe nëse kam pak më tepër, mendova e di pse Anila, sepse thash që të hidhja një dy vezë brenda, edhe t'i vëja në furrë. Edhe bëshin përges. Po deshët e bën edhe me pak djath, edhe po dy vezë do t'i hedhim neve këtu në fakt. Që të bëjmë edhe një përges me vezë. Përges jo gjanëm se do të bëhet shumë me vezë sy. Në fakt dua këtë të nxjerr tamam unë, pastaj ajo është kryesorja, ajo është receta jonë sot. Ashtu, po s'ngeli nuk ka problem. Po që këtu mund të shtojmë dy kokra vezë neve. Do ta lëm për momentin edhe ne shtojmë petën e dytë. E palosim këtu edhe pastaj anash. Bëjmë atë ja që të përsitet mirë.
edhe të nga edhe në qikë si bukur. Krema të kore në mësore. Edhe bukur në gjanë dhe nuk na... Edhe nuk del mbushja. Shumë mirë. Sa në temperaturë të lartë? Po, sa më të lartë temperatura, aq 8 minuta deri në 10 minuta dhe e keni gati. Prandaj që janë këto pitet e shpejta. Vaj? Pak me vaj, po do ta spërkasim, me atë pinelin me furçe. Ashtu. Këtë që kemë nga tjetër, nga kjo se këtu e kam bërë me pak gjatë në fakt, edhe ashtu po tjetër pak nga kjo. Edhe e hapim pastaj me furçë. Me furçën. Shumë mirë. Shkriva pak gjatë, po. E lujem të gjithë si përfaqen dhe vendosim në furë. Gati për në furë. Okej, shumë mirë. Ndërkohë po ju kujtoj se ne në para pak minutash ishim duke përgatitur akullore me fruta të stinës. Ju mund të zgjidhni sipas dëshirës tuaj. Ajo që bëm përpara se të largoheshim, do të çojmë në furë tani, ishte të grimë në një grirëse, frutat tuaja të preferuara, ne zgjodhëm kumbull, pjeshke dhe nektarin, 3 lugë sheqer, 2 lugë të mbushura plot me kos ose 3, i kalojmë në grirëse dhe kemi krijuar këtë. Kati? Po. Okej. Do të tregojmë domethënë. Si do të vazhdoj përgatitja? Kjo është masa që ndërtuam në grirëse para se të shkonim në hapësirën publicitare. Dhe tani do të tregojmë se si vijon më tej akulloria jonë në kushte shtëpie. Jemi në verë, jemi në këto ditët e nxehta ku kemi nevojë të konsumojmë dhe diçka të freskët dhe sigurisht që kur i përgatisim vetë në shtëpi, marrim tjetër shije, i bëjmë sipas preferencave tona, zgjedhim një frut apo një tjetër, shpesh nuk çojmë dëm edhe frutat që na mbesin në shtëpi. Jemi edhe më të sigurt nga ana tjetër sepse nuk ka si gjërat e gatuara vetë. Po, Anila. Po më thuaj zemër, jemi gati për të filluar. Okej. Po, nuk e shoh këtë të tryezën. Nuk e shet dot, mos e shi. Shifte. Këtë u kështu. Është kangesë pak brum, po po tani të punosh me mirë dhe të bësh brum nuk ka se si të jetë tryeza e pa. Jemi në rregull. Sepse do vi dhe momenti që duhet që vetë të servirim përveç se të kemi gati. Kështu që atëherë i kemi bërë gati të dashuran visa, neve tani këtu gjem lugën. Edhe, themi, kemi frutat të cilat kemi frutat të ndryshme, shiko ka ngjyrën e verdhë të pjeshkës që bë në atë përzierjen e dytë. Kemi pas pjeshkë, kumbulla, edhe që kishë nektarina. Tani, juve si pas dëshirës mund të përdorni frutat të ndryshme të stinës. Akoma mund të bëni me shalqim, mund të bëni me pjepër. Ideja, do me thënë, mënyrën se si e thamë, me kos edhe me sheqer, është për të gjitha llojet e frutave. Mund t'i bëni mix, kështu si që i bëm ne, ose mund t'i bëni me frutat të veçanta, si pas shijeve tuaja. E rëndësishme është përzierja me kos edhe me pak sheqer, për t'i dhënë atë shijen e mirë dhe për t'a bërë, do me thënë, në trajt të tillë kremoze. Tani, pasi e kemi përgatitur, do t'ishte mirë që të hidhnim në një enë. Ku e kemi, ne kemi pasur një këtu. Por më parë, ta gjejmë. Metalike dua të them, Anila. Nuk është e thënë se do kemi. Ruhet më mirë akulloria në ta, ashtu ë? Jo, e qartë, patjetër, ruan temperaturën. Po. Është mirë, nëse keni këtë lloj forme, nuk ka problem, por mund të gjeni një enë metalike që është enkas për të vendosur në frigorifer dhe e hidhni brenda këtë masën e përgatitur. Që do të thotë, e lëni për 4-5 orë. Kjo që të bëhet akullore tamam, duhet të paktën një 12 orë për të bërë gati. Kjo do të thotë, pasi e hedhim këtu, e lëm ja 3-4 orë në frigorifer, e heqim,
e trazojnë përsëri kështu, nuk ka nevojë që ta bëni me tel ose rafse, vezë ose kështu. Si ta doni, por edhe me luk bëhet. E trazoni, e vendosni përsëri. Një përzierje prap, edhe, do me thënë, mund t'i bëni... Pastaj e lëm të pushon, apo mund ta bëjmë disa herë këtë veprimin? 2-3 herë. Është mjaftueshëm. E shikoni, do me thënë, sepse frutat, përveç natyrës së tyre, kanë dhe krijojnë ato grimcat e hapullit. Dhe kjo e ndihmon që të mos ta krijojnë, që të jetë sa më kremoze ajo. Prandaj e bëjmë, që të bëhet sa më kremoze, mos të ngelet ashtu me grimca, se nuk duam sorbe, duam akullore. Akullore. Kështu që ne këtë e kemi gati për ta vendosur në frigorifer, se dhe pak thash në furr. Edhe unë te fëja ndalova. Tani, që mos të bëjmë te fëja, ne do të marrim akulloren. Ta nxjerrim akulloren që kemi gati, sepse thamë kemi bërë një më herët, ja ku janë përbërësit, e pas pak do të kemi akulloren këtu mbi tryez, ta shijojmë së bashku. Është një akulloren me fruta të freskëta dhe nëse ju keni në shtëpi fruta të ndryshme, keni kos, gjysmë fixhan çaj qumësht, sheqeri do të na duhet gjithashtu, dhe të përgatisni edhe një salcë me fruta, pra siç e bëm frutat në një në një tenxhere të vogël, me pakës sheqer, i lëmë të ziejnë, gjithashtu edhe vanilje, dhe i kemi gati për ta konsumuar. Në këto momente, ne do ta provojmë. Unë e kam me shalqi. Ashtu? Po. E kam bërë sepse dhe... E kam marrë të ngjyrën e bukur. Ngjyrën roz. Ama, veprimi është po i njëjtë, pra në vend të frutave... Thash të gjitha llojet e frutave, që mund t'i përgatisim me të gjitha llojet e frutave. Në fillim fare neve të emisionit, bëmë edhe një diçka tjetër. Pra, frutat i hedhim, do me thënë, 4-5 fruta. Nuk është ajo, mund t'a përdorim edhe si një reçel për të lyer bukën. Nuk është e thënë se do t'a përdorim thjesht edhe për këtë. Do të thotë, i vendosim në një enë me pak sheqer, 2-3 luk sheqer, dhe i shtojmë dhe pak vanile për të aromatizuar dhe bashku. Pastaj, i lëm pak që të na zien, të na zbuten mirë, dhe i kalojmë në një makinë grise. Kështu përfitojmë, do me thënë, si një lloj reçeli i holl, një marmalate holl, që tani është ende nxehtë kjo. Është e nxehtë. Duhet lënë të ftohet, sepse ndryshe do na shkryej akulloria. Dhe këtë lloj marmalate, ju e përdorni, jo thjesht për të servirur akulloren që keni përgatitur që me një tjetër shije, ju çon në një tjetër moment shijimi. Nuk është ajo e njëjta, por përveç se saj me bukë, feta me bukë. Ama se si shurup frutash. Bravo. Shiko, 2 minuta kohë kemi ne. 2 minuta Nila dhe pas ka marrë me shumë të rësi. Mendova se kishim shumë. Nuk kemi jo. Po sa shpejt që ikën, morë. Ikën pra, si ikën kjo koha kështu? Ja, shikon Anila. Sa e mirë është bërë. Nuk më ka bërë grimca. Jo, vërtet, është kremoze. Ka tamam pamjen e akullores si të bler. E shiko, kështu bëjni sikur jeni në dyqan, domethënë e konsumoni në dyqan. Këtë unë e provoj pak, po kisha një pirun për kollaj se lugët ishin shumë thellë. Do hedh 2 lugë. Nila mos nguro, thua jo, mos se pëlqen shia. E mirë është puna, do janë që këmë të ëmbël. Kati nuk e përdorë sheqerin, e ka keq punën me sheqerin. Shiko tani, ëmbël, do hedhësh edhe këtë, pastaj që do bësh? Shërbet thua. Shërbet do hash. Ndihet aroma shia e sheqerit, por unë dua më të ëmbël. Do provoj atë tjetrën me fruta pastaj. Shumë e mirë është bërë në fakt. Ti hedhi më tepër s'ka. Aq. Ajtë do shkrisësh e nxehtë. Ne që do shkri atë po se. Tani ta nxjerr atë tavën unë. Po, nxjerr atë tavën ti. Se ne kështu e marrim pak me ngut dhe pastaj kuptojmë që s'kemi ai shumë kohë. Marr një nga këto peceta tonë që mos i bëjmë të gjitha pis. Të hedhim dhe një këtu për shembull që duhet të dalin mirë. Sa e nxehtë. Mirë ka aromën kjo. Ta vëm këtë lugën. Ja, ku është tava që ju fola pak më herët, të cilën e bëni shumë shpejt, edhe kurseni edhe të skuqurat, të gatuarën në tenxhere, sepse të gjitha janë vendosur në një enë, përzier së bashku. Pjekja e parë është bërë duke e mbuluar me letër kuzhine të
lagur për të krijuar atë formën e kapakut dhe pastaj minutat e fundit është lënë e zbuluar për tu thekëruar mishi edhe perimet sipërfaqësore. Ndërkohë, ta nxjerrim dhe atë pitën? Po, do ta nxjerrim, nuk është bërë? Jo, ajo, apo e lëm në furrë, e shohim kështu nga furra, si mendon? Le ta nxjerrim, se s'pëson gjë, ajo nuk është keke dhe do na prishet. Po kemi me gjithë telat, prandaj thash mos na do shumë vend. Jo, s'ka problem se nxjerrëm tani. Nxjerr urdhëro pra. Faleminderit. Akulloria është gati. Dreka është gati. Pitja po del nga furra dhe të gjitha këto ju i gjeni duke klikuar pak më vonë në YouTube, mos harroni. Në furrë, por ja, ta shiko peta. Okej. Tani kjo në furrë let një 3 minuta dhe besoj do t'jetë gati. Okej. Kështu që, gati, të përfunduar, të pjekur dhe gjeni në Balkan Web. Videon e gjeni të plot pak minuta më vonë duke klikuar në YouTube, në 2 kanalet tona zyrtare, në kanalin zyrtar të News 24, është kjo pamja këtu, e më tej mund të na gjeni në kanalin zyrtar të emisionit Villa 24, që ka pikërisht këtë imazh kur e klikoni, e recetat që duan më shumë kohë edhe si rasti i piteve, do ta keni pak më vonë duke klikuar në Balkan Web. Recetën e plot, fotot ilustruese, videon time dhe të kantit, të gjitha shpjegimet e nevojshme, mjafton të na ndiqni, edhe pse jo, të na shkruani, të na komentoni, të na jepni sugjerimet tuaja, kritikat tuaja, të gjitha ne i mirëpresim me shumë dashuri. Sidomos kritikan e dua më shumë Anila, kritikën e dua më shumë, patjetër, siç themi kritikat të rrit. Se na japin shumë kështu. Kritikat janë gjëja më e mirë. Se jenë në përmirësim të vazhdueshëm pastaj, ja kështu të lumshin duar. Faleminderit e dashur, kënaqësi që ndajmë këtë emision si gjithmonë bashkë. Faleminderit dhe ju të dashur anëvisa që qëndruat me ne, nga unë Katerina mirupafshim, kalofshi një ditë sa më të bukur në vijim, mos hezitoni përgatisni familjet tuaja, sepse vërtet të gjitha recetat janë të mrekullueshme. Kur ju them kështu, do të thotë që vërtet janë të mrekullueshme. Mirupafshim, kalofshi bukur. Faleminderit e dashur. Faleminderit, ka ditë mbarë edhe ty. Ne do të shkojmë në publicitet, pas pak do të kthehemi me të ftuarën e parë për sot. Tema është shumë interesante. Luhatjet e humorit, ju ndodh ta gjeni veten në një moment më mirë, në një moment më keq, apo të keni rreth vetes dhe njerëz që i vini re që gjendja e tyre emocionale, shpirtërore, etj. Nuk është konstante gjatë gjithë ditës. Të gjitha këto kanë arsye, por kanë edhe mundësi rikuperimi. Do t'i shpjegojmë pas pak me të ftuarën në studio.